democratie, vive democratie, vive democratie. Et tout homme sublime, dit-il d'Europa, et tout homme sublime, dit-il de Gotha, et tout homme sublime, dit-il de Gotha, et tout homme sublime, dit-il de Gotha. Hoche dictature, hoche dictature. Vazhdon kjo protest e nisur që në orën 16:30 me orën tonë në shora 10:30 para dite në New York. Po, shkon ora 11 tani, ora kur do duhet filloj takimi i kryeministrit Rama me... Po, ndërkohë në linjë kemi drejt për drejt për andej edhe zotin Sadri Kortoçi. Pjesmarrës në këtë protest. Zoti Sadri, përshëndetje, nëse dëgjohemi, mund të tregoni diçka se si e shikoni ju këtë protest, cilat janë motivet e këtyre njerëzve? Motivet janë shumë qarta. Arsyeja që këta njerëz kanë dalë sot është të protestojnë kundër qeverisjes e Dramës në 12 vite fundit për shpopullimin e Shqipërisë, për korrupsionin masiv, galopant. Për shkatrimin e opozitës shqiptare, për barfrimin e popullit shqiptar. Am dëgjoni? Po, jo, dëgjojmë, po. A ka mbritur ndërkohë kryeministri Rama? Jo, nga ana tjetër? Akoma. Kryeministri akoma s'ka mbritur, është pra kalimi rrallsh. Që bëhet këtu me hyrën rrallë të kryeministrit Rama, me fotograf, me staff, edhe shumë duken shumë happy, shumë gëzuar. Kjo është ana tjetër pra ku mbahet rradha për të hyrë. Ja, patjetër. Në takim. Kjo janë pjesa më e madhe që admirojnë në mëri, kanë ardhë, kanë përfituar dhe një pjesë kanë një. Ka shumë për të pak momente do të në këtë dhja do futën nga këtë dhja, por nga në një dhja të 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 vinë. Nga këto, policia se duket, policia përna se duke përna restriktojnë, përna së më nëllon shumë me vërtit, ashtë me megafona si gjo. Po, nuk ju ka lejuar megafonat, apo jo? Jo. Ju kam një nga demonstru që nga datësat. Cila është asyja që këtë datësat? Sir, I'm not doing anything. You are. You're in the I'm not. Technically, I'm not. I'm just talking to people. I'm representing them. Okay? I thought you got him. Please stop.